Prej orëve të para të mëngjesit të kësaj të martë, në linjet të Greqisë është duke u zhvilluar një operacion kërkimi shpëtimi për 10 azil kërkues, varka e të cilëve u përmbys në kushtitësin e kafireas midis ishujve Andros dhe Evia në Egje në orët e para të ditës. Sipas një njoftimi zyrtar të rojes bregjetare greke, operacioni filloi pas një telefonate të pasagjerëve të anijes në linjën e emergjencës 112. 9 persona u shpëtuan në një ishull të vogël, por ata treguan se në varkë me vela ishin të paktën 69 persona, fati të cilëve ende nuk dihet. Mësohet se operacioni i shpëtimit të refugjatëve po pengohet nga kushtet e pafavorshme të motit. Pasi errorat në Egje po fryhen me shpejtësi 8 deri në 9 BA ufor, që shkakton dallg në gjysmë metri deri në 1.2 metra. Ania ishte nisur nga qyteti bregdetar turk i Izmirit dhe shumica e pasagjerëve duket se janë nga Afganistani, Irani dhe Egjipti. Njoftoi televizioni shtetror grek RT.